di nëse ka ndërtesat e që janë godinat e ndërtuara në trualin e ish klubit Partizani, ja kanë mbrojtje kundër zjarrit, edhe gjëra të tilla, merren me pulla kontratash, merren me duan të quajnë korrupsion në vitin 2005, 2006, 2007 zotit Berisha, ndërkohë që dividendin e kompanisë e quajnë rishfet. Pra, këto janë të cilat nuk bazohen në asnjë faqe të dosjes, dhe më lejoni të bëjmë dije që ne kemi mbritur në një pikë, të paktën këtë e kam të përftuar nga ky proces, po dhe proceset të tjera, që përshtypja e prokurorit sot, pas më të voglin hezitim, përbën provë për ta, pra ajo që e prokurori mendon, ai i jep atributin e provës, ndërkohë që interpretimi nuk është provë, prova interpretohet, por në mungesë të provës interpretimi nuk ka vend. Avokat, a mund të jenë perceptimet subjektive, ndjeshmëritë, intimidimet ose përfaqësitë tona në drejtësi të marra në konsiderat si prova? Shiko, lakmusi juridik na thot që ky nuk është proces i rregullt ligjor. Pse? Sepse zoti Berisha i caktuar në kryet e erës është bërë një kallëzim i erë që është totalisht i rrem. Pra, kjo akuzë që ka ngritur sot, po ta krahasosh me kallëzimin, është si të flasësh të ngatrosh gencin me albën. Nuk ka lidhje fare, po fare, sepse atje ka të dhëna krejt të rreme, të cilat ne kemi vërtetuar dhe kemi paraqitur. Ne kemi bërë kërkesa ligjore, të cilat do ta ndihmonin këtë hetim për të zbardhur se çfarë ka ndodhur. Po ky proces filloi si shurë dhe përfundoi si memec. Pra thoni që as kallëzimi fillestar avokat Gjokutaj nuk ka të bëjë me shqiptimin e këtij statusi që sot gëzon zoti Berisha dhe akuzën që ka marrë tashmë formalisht në SPAK. Kallëzimi thotë që këta pronarët thotë janë të shpronësuar, ndërkohë që nuk është kështu. Pastaj vijojmë, shikoni masat e sigurimit që gjykimi vazhdon 30 minuta dhe zbardhja e vendimit zgjat 2 muaj. Ne sot ndodhemi me seancat të masave të sigurimit, të revokimit të masave të sigurimit në gjykatë kushtetuese dhe s'kemi së caktuar datë akoma.